Vrasje, tortur e zhvendosje me dhun. Për këto akuza dhe të tjera e shdrejtu si të ushtri shlerimtare të Kosovës, Hashim Faci, Kadre Veseli, Jakub Krasnici dhe Recep Selimi, të hënen dhe të dalim para trupi gjykuës të gjykatës speciale. Akt akuza ndaj tyre përmban gjësë sej 10 pika. Aty thuhet se krimet e paraqitura janë kryer në periudhën prej marsit të vitit 1998 deri në shtator të vitit 1999, në Kosovë por edhe në Kukës dhe Cahan të Shqipërisë. Thaçi Veseli Krasniçi dhe Selimi akuzohen se së bashku me anëtarët e tjerë të UÇK-s kanë pasur për qëllim friksimin, kestrajtimin, ushtrimin e dhunës dhe eliminimin e atyre që i konsideronin kundërshtar përveç ish krejareve të UQK-s në akt përmendin edhe personat e tjerë që pretendohet se kanë qimë pjesë ashtu quaj të rësë ndërmarje e përbashkët kriminale. Sikur se Azem Syla, Lahi Brahimaj, Fatmir Limaj, Sulejman Selimi, Rostam Mustafa, Shukri Buja, Latif Gashi dhe Udheqës të tjerë politik dhe ushtarak të UQK-s. Akta kuza pretendën se në Kosovë ka pasur qendra të ndalimit në disa lokacione, sikur se në Likëc, Jablanic, Drenëc, Lapushnik e të tjera. Në aktakuz përmenden disa nxarje që dyshohet se kanë marrë pjesë të pandeurit, si kurse me 1999, ku pretenduat se Veseli Krasnici e Selimi ishën të përshirë në aspektet të ndryshme të transferimin ndalimit apo dhe të lirimit të të ndaluarve, që mbashin në një qendën ndalimi a fërkleqkës. Një tjetër nxarje pretenduat se ka ndodhur në korekti vitit 1998, ku si pas aktakuzës ishin marrë pengë civil sërbë pas një sulmi të uqë kës në rraovecë dhe rëthinë. Në këtë rast, gjukata speciale pretendon se e tha që i veseli dhe selimi ishin përfshirë në këtë operacion dhe me pas pengjet ishin dërguar në një stacion pëllicor në Malishev, ku krasni që identifikuat nga organi akuzës si përson që një një rast ka vizituar një dhunë ku pëmbashin të ndaluarit. Për gjatë gjithë procedurës para gjithësore, ekipet brojse të ishkrereve të uqëkës e kam fajsuar prokurorin për pengim të punës e tyre, mëzdhënjën e dokumenteve në kote duur dhe për pengesat e tjera. Po ashtu ekipet mbrojtëse të ishkrareve të uqk disa herë kanë paraqitur kërkesë për lirimin e klientëve të tyre, me kusht deri në nisjen e gjykimit kërkesat që janë refuzuar. Procesi gjyqësor i 3 prillit pritet të zgjas për vite të tëra, për shkak të lëndës voluminoze dhe numrit të madh të dëshmitarëve dhe dokumenteve që pritet të prezantojë si prokuroria ashtu edhe mbrojtja. Trupi gjykuës fa me 20 mars nëse prokuroria specializuar vazhdo në përpara me për logaritjet e paracitur asaj përket dëshpitarve, atere asaj do t'i duhen 6 vjet e gjysëm ku vetëm për të marrë në pyjtje dëshpitarët e saj. Zyra e prokurorit e specializuar deri me tani ka paracitur 312 dëshmitar të cilët do të merën në pyjtje nga ajo por edhe nga brojtja.